Kryeministri Edi Rama i krahasoi me ndeshjet e Champions League zgjedhjet e 11 majit, ndaj u kërkon edhe demokratëve që të zgjedhin rrugën e EBS, duke votuar Partinë Socialiste, jo Konetën, siç e cilëson ai opozitën. Ne nuk luajmë kampionatin kombëtar. Në 11 maj ne luajmë edhe Champions League-ën. Prindërve opozitar u kërkoi votën duke e lidhur me të ardhmen e fëmijëve me pasaportë europiane. Shqiptarët ti lënë më janë të gjitha, jo ky është Krushku, jo ai është Daja, jo këti do jap votën se më ka ardhur Xhaja, këto të gjitha janë gjëra që në çdo fushat bëjnë sens, jo në këtë fushat. Ngulmoi në argument duke u ndalur tek zhvillimet brenda Partisë Demokratike me listat e kandidatëve. Me leximin e Ramës, janë përgatitje për opozit. Është përgatitur për opozit. Darsula është hequr jo për 11 maj, është hequr për 12 maj. Dhe si Darsula, edhe ai kryetari demokrati Kavajës është hequr për 12 maj. I u përgjigj direkt edhe Sali Berishës për cilësitë e bufit të Kënetës. E kishte pranuar që është bufi. Ky është hapi i parë. Bufi, ai i Kënetës vërtet, meriton respekt. Po jo kur bufi të vjen në Tiranë me bë politik. Në një takim të rinj në Elbasan, ku prezantoi kandidatët për deputet, qartësoi mesazhin e kalimit të stafetës në PS e Kuvend. Do të përfaqësojnë Partinë Socialiste kur Partia Socialiste të jetë në krye të punëve përsëri në Shqipërinë që do të jetë antare e Bashkimit Evropian. Ndërsa përmes një postimi në rrjetet sociale, më herët i cilësoi për çarje madhështore, akuzat se familjarët e tij kanë vjedhur pronat e kishës ortodokse.